Avzak eşom bir albi. Bundan sebep falan yaptım şom bir olsa se prese. Pon se da ikto beş çalışa mami baba. Ya da küfes küfar ministre. Pa şom bir. Beş veren şey karşı rubalarst. Bu maspare viyosa smani oşni çik şom ezoya. Ka qenë shumë aktivist e fort në lidhjen demokratike e tash është një president shumë e mirë. Ka fatë Kosova që ka qasi, me pas qasi, ishë komandrësh. E më rekullushme. O, s'le e mos që e s'kje që ka lëdhërsh. E se ka një nukët të sënë pëhon, mas të hinë edhe të mërkut e tash për këtë i kënë. Vjëllë të monona s'bën për komit shqiptarë. Nuk bën për komit shqiptarë, me drejtë. Elhamdulillah që ka ra kemi ra nëso kryetari. Edhe Albini, edhe Konjuksa, edhe Vjosa Osmani. Lupna që kemi. Vjosa Osmani si presidenta është e shkëllqyëshme. E din gjuhën mirë, din musil mirë. Ska vrejtje për të nuk ka.